Për shëndetje mirë se dashur, jemi rikthyer me mysafirin e dytë në studio Kishëm Ganimet Albazi Ngjëmtare në Çaj. Ndërsa tani me mua në studio është Ramadan Musliu, shkrimtar dhe publicist, dhe të shohim të flasim pak edhe për disa rrethana, do të thotë, se cilat ishin atëherë dhe tani sa i përket Lidhjes Demokratike të Kosovës, presidenti Ibrahim Rugova për arsye se Ramadan Musliu ka qenë një mik i tij. Por të flasim edhe 8 vjet pas vdekjes së presidentit Rugova, të shohim se ku është Lidhja Demokratike e Kosovës dhe ajo fryma rugoviane. Ramadan, mirë se erdhe në studiot e First Channel në emisionin 4. Mirë se vjet. Pyes fillimisht të nisemi nga vitet e 80-90. Kush ishte presidenti Rugova për shoqërinë dhe letërsinë shqiptare? Flas mirë në shoqëri, si pasi keni qenë shumë i afërt me presidentin Rugova. Rugova ka qenë një studius shumë serioz, një njeri i cili në shkencët e letërsisë kishte krijuar një emër, një studius edhe kritik letrar i cili mund themi se ka qenë barometri i vlerave letrare, po ashtu një intelektual i cili përdallim nga shumë intelektual të tjerë ka pas guximin të merret me do probleme që ndoshta në atë kohë mund konsideroheshin se ishin si tabu tema. E ndër ato gjëra, ndër ato tema, ndër ato probleme të trajtuara, mund them se secili që do të merret me ato dhe ta shoh se cilat janë ato tema, është mirë ta lexoj librin ka dhe premisa të kritikës letrare. Libër i cili nuk ban përjashtim kontinuitet të procesit letrar fillon me Barletin e deri te vitet e 80-ta, duke mos ndjekur atë parimin e njohur të përjashtimit të personaliteteve kyçe nga letërsia. Aty kemi edhe Fishtën, kemi edhe shumë autorë, edhe Kunicën e deri te Musin e Kokalari, që kanë qenë, mund them, në embargo. Se kush ka qenë në embargo në studimet letrare në Tiranë, ka qenë njëkohësisht në embargo edhe këtu. Rugova është ai që në një farë mënyre, mënyrë më të relaksuar edhe mënyrë më të relativizuar, i ka marrë problemet, ka arritë si intelektual ti të i kaloj këto bariera dhe këto ndalesa, e ai ka edhe një opus të jashtëzakonshëm, mund të them, më të shkëlqyerin në fushën e studimeve dhe të kritikës letrare. Kush ishin ata, kemi dëgjuar shumë herë dhe në thotë se Rugova kishte shumë njerëz rreth vetes. Kush ishin ata, si them, që ishin më të afërmi të Rugova në gjitha procesit? Deri sa s'ka filluar të merret me politik, njerëzit më të afërmi të ti ka qenë Anton Berisha, një kolegë i institutit, ka qenë Recep Unishi, kam qenë unë në atë shoqëri, Abdullah Kunushevsi herë mbas here, i ndjeri, ka qenë Sami Piraj, do tjerë që vazhdimisht të kemi përbohëm një, do thoshim, një qartë muhabeteve kulturore, letrare, po dhe të sferave të tjera. Qëfar tipi ishte, të thëmë, në shoqëri kështu, presidenti Rugova? Presidenti Rugova vetëm ata mishte ngushtë e dinë se ka qenë një njëri plot humor, një njëri me spirituozitet, një njëri me një inteligencë, do thosha, jo të zakonshme. Për Rugovën Lerësht mund thuhet se ka qenë një njeri shumë inteligent, një njeri shumë i ndershëm, një njeri shumë i dishëm. Pas themelimit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, ndryshoi raportet mes Rugovës, apo keni qenë pjesë edhe proceseve politike me sa di? Po, kur hyri në politikë, Rugova normalisht e ka ndruar edhe ambientin e vetë të shoqërimit të ideve, për shkak se idet intelektuale për një kohë shumë shkurt i zavendësoj me idet politike. Normalisht e ato raportet tona nuk kanë qenë asisoj, për shkak se është e kategoria e atyre që dojnë, si shtojnë më lazest, jo i dyti, po deri te i pari. Edhe gjithë ata që kanë pas pretendime politike, jenë afruar rreth ti edhe jenë përpjek që tjenë afërti, jo të parët, po afërti. Në thotë, jemi në djenit gjitha proceset e cilat ka kaluar Lidhja Demokratike Kosovës dhe presidenti Rugova dhe popli Kosovës dhe mashtot dhe në vitin 99. Ka ndë një rast ku ka qenë në pak sa të them ma i veçant për të apormenur
gjatë kësaj kohë, do të thotë, ndonjë vështërsi apo ndonjë problem të cilën keni qenë edhe ju pjesë e saj? Vështërsi ka pas të vartushme. Unë mendoj që vështërsitë më të mëdha ka pas mbrenda partisë për shkak se është dashur në një farë mënyre të harmonizoj pikpamjet të ndryshme, sa që Lidha Demokratike është marrë si një lëvizje e gjerë, një lëvizje e gjithë popullorit, në atë lëvizje është dashur të pranohen gjitha rrymimet politike nga e djathta ekstreme staliniste, cilët mund të konsiderohet një pjesë, nuk them, në tërsi të ishte burgosërve politik, pjesa e titizve dhe demokratët dhe disidenca e vërtet, i cilë ndoshta nuk ka qenë ajo që ka dalë në rëndë parë, po në Kosovë ka funksionuar një lloj disidencës, ka pas personaliteti që ndoshta është dashur për atë kohë të jenë më aktive, po nuk kanë qenë. E ndoshta pikrisht kjo është arsye pse kjo shoqëri ka një retardim të zhvillimit demokratik. Pikrisht të mungesës aty në njerëzve që janë marrë si sinonim të disidencës. I kujt ishte plani do të thotë që të mbledh të gjithë intelektualet, si nga LKK-ja, si nga gjitha strukturat dhe lëvizjet e asaj kohe në një forcë të vetme, do të thotë. Dhe si ndodhi ajo që thanë në një moment të hudhin librezat e LKK-së të bashkuar? Është një proces shumë i ndërlikuar. Fillimisht iniciativa për themelimin e Lidhjes Demokratike është Jusuf Buxhovi, të më shoh se ka tendencë të ndryshme që timohohet një fakt themelor, një fakt i pakontestueshëm. Po e vërtetë është se ai ka qenë, unë mbaj mend bile edhe reagimet e disa njerëzve më të zëshëm tani që janë në LDK, edhe që merren si prietar të proceseve politike kur talleshin në përkulare dhe me idenë e themelimit të Lidhjes Demokratike. Dhe ai ka qenë një proces shumë kompleks për shkak se faktori i jashtëm është i pa evitueshëm kur të merret parasysh nisme një lëvizje, nisme një ndoshta një koncept i të ri politik çfarë ka imponuar Lidha Demokratike, mirë po në anën tjetër çdo ide politike, po çdo ide në përgjithësi nëse nuk arrin të masivizohet, efekti i saj është marginal, nuk është me veprim të plot. Unë e di saksisht se ka pas iniciativa dhe ndoshta do të them një presion i lehtë nga jashtë që të bëhet një integrim i gjitha rrëmimeve politike. Po ashtu më kujtohet se unë kam qenë ndoshta mund të them aksidentalisht themelusi degës Lidhjes Demokratike të Vitis për shkak se një grup intelektualësh ishin të interesuar ta themelonin këtë degë. Edhe kur i solla në Prishtinë se unë kisha gjithë meq aty, do të thonë ta themelues, edhe si një lloj ndërmjetësuesi, edhe malan aty, edhe përkundër vullnetit tim dhe dëshirës që të merrem me politikë, e nga përvoja e di se vetëm kur vishin kryetarët e lidhjeve socialiste si kryetar të nëndegëve, të këshillave në iniciativë, të aktiveve të nëndegëve e tjerë, që për mua ishte diçka e papëlqyeshme. Unë e qështë në fillim kam pas reaguar, nuk më kam përqy po e zonë edhe një miksaj i tjil ideologjik i cili qështë atëherë më kam morë mendja se do të ketë pasoja në procesin politik në zhvillimet politike, përshka kësë ndeshën dy koncepte politike, një koncept intelektual dhe një koncept i njohur stalinist, revolucionar, një koncept i cili do tjetë i pranishëm gjdo kënë qoftë edhe me metodat e papranushme edhe jo demokratike. Ka qenë një grup, kur thashe disidencës, ata i kam pas parasysh se deri ku mund shkoj një proces politik. Cilat jenë ato proceset pro-europiane që në lidhen me Evropën e që ka qenë besoj që një prej parimeve fundamentale që e ka rujt Lidha Demokratike, dhe ato e ka rujt Fal Rogovës që ka qenë një intelektual me pikpamjet formuara për ndryshe, po dhem, përveç Rugovës dhe Jusuf Buxhovit, çdo kush tjetër do t'i kishte dhënë orientim tjetër kësaj partie. Ku janë disa njerëz që cilët ishin themeluese tani janë shpërndarë, thamë ashtu, rrinë indiferent, kemi disa reagime, disa kritika ndaj LDK-së së tashme, thamë ashtu. Ku janë ata njerëz dhe pse ndodhi kjo? Pse erdhi deri te një ndarje e tillë? Problemi i partive politike mund të marrë, ndoshtë të ta ilustroj përmes një anekdote,
kur kam takuar njëri në Tiranë, kishin filluar një iniciativë ta bënin një parti, dhe thasha keni ju strukturë e cila nesër do të qeveris. Jo, tha na, nuk do të merremi, na do të japim këshilla, thash, nuk ka kur parti në botë që jep këshilla, po thashë do të bëni parti e cila nesër do ta marr përgjegjësinë e qeverisjes. E këtu është problemi se kur fillon lufta për pushtet, lufta për kur konvertohet autoriteti intelektual, fjala vjen, edhe kredibiliteti intelektual në autoritetin administrativ, fillon të vëhet në diskutim morali edhe individit edhe morali një grupacioni apo një shtresimi që arë mund konsiderohet se ka ekzistu një formacion intelektual informuar në atë kohë. Edhe kjo është një kalem, edhe kur kalohet a i farë do të thosha që është ajo e njohura Rubikoni e Jul Cezarit, kalumi i lumit po, edhe vendosja për problemet kardinali intelektuali është ajo që ngurron edhe tërhiqet, për shkak se politika është një praktik që nga njerë kërkon, po them, metoda jo demokratike edhe ndoshta jo principiele e që jënë papranushme për një intelektual, një pjesë intelektuali është tërheq, mirë po kur një hapsir uzurpohet prej një pjesë jo intelektuale, vepruse, që ndoshta kanë elemente edhe revolucionore, atër normalisht ata fillojnë mosat restriktive me ato praktikat revolucionore të përjashtimeve, të ekskomunikimeve. Mendoni se LDK-ja tani është uzurpuar? LDK-ja, jo vetëm tani, LDK-ja ka filluar dalë nga dalë të uzurpohet, në kujtohet një deklarat, jo vetëm deklarat, po një interviste, një ish kryetari të LPK-s, i cili thotë se na do të pushtojmë kështjellën për brenda. Pushtimi kështjellës për brenda ka filluar shumë kohë më parë, edhe mendoj që është pushtu përfundimisht. Nga njerëz të, do në thotë, asaj levizje mendon se, apo ka një frim të tillë, ka njerëz të cilët pikrish me politikat të tillë erdhën dhe e mposhtën, apo e rëzuan nga brenda të thamë ashtu kështjellën. Këtu është problemi defakturizimit lidhjes demokratike, jo ndoshta të uzurpimit edhe që ta shëndrojnë në një parti të vetëm, po me një mënyrë që ta defakturizoj, për shkak se një shtresim politik nuk mund të krijoj monopol absolut me një parti tjetër, një autoritet që është në një parti nuk mund të bëhet i njëjti autoritet edhe të ketë fuqi ekzekutive, fuqi politike dhe formave të tjera në partinë tjetër, mirë po ta ketë në kontroll, të ketë ndikim edhe të defakturizohen me dhe lidha demokratike është defakturizuar, jo vetëm viteve të fundit prej maherët. Flitën shpesh edhe dhe gjonë në thëtë për frimin Rugoviani. Ku është kjo frim Rugoviani? Nuk ekzistan LDK. Nuk ekzistan frim Rugoviani. Unë ndëgjoj se, sidomos Facebook të rrjetet sociale, thuhet se u kthy me Alma Lamën frima Rugoviani. Ka u kthy prej vetë vendosjes po na vjen frima Rugoviani. Një mos pajtim për arsye personale ose për konceptuale, nuk e di se si e marr me atë punë, nuk mund ta sjell po për një parti tjetër kush frimën Rugoviani. Mund ta sjell prej një shtresimi Rugovian që ka funksionuar më herët, por jo prej partisë tjetër. Alma Lama ishte pikërisht dhe ulur atë. Kur jeni ju tani do të thotë shifet një dallim i madh mes politikave të vetëvendosjes LDK-s, ndoshta nuk e ka pasën dhe të kush me qëllim, por i ka ardhë ashtu të shprej. Por të flasim pak për tardhmen e lidhjes demokratike Kosovës. Si e shifni ju të në thotë tardhmen e lidhjes demokratike Kosovës? Ka pas një ngritje në këtë zgjedhje, ka marrë disa komuna të mira, por e hupi zemrën e Kosovës, qenë në Kosovës në Prishtinë. Në këtë zgjedhje nuk ka fitues. Mirë, tërthort, nëse mund të thuhet për një fitues, është partia e Bexhet Pacollit AKR. Për shkak se ka fituar dy komuna, ka qenë një parti marginale, për njerë se me thonë fiton në di komunat, është pa marë parasysh që nuk është ndoshta fitore drejt për drejt e kësaj partije, ma shumë mund të flitet për një votus të revoltuar, i cili do të ndëshkoj qeverisin e keqe, se sa për votim për një koncept, edhe për një vizion, për një strategji tjetër, edhe për një praktik, do thosha një premtim për një praktik i cila do të ndryshoj qeverisin. Opozita, asë një kohja opozitës, asë një segment i kësaj opozitës, asë një parti politike nuk ka afruar dhe i tash një strategji tjetër, një strategji të daljes nga kriza. Prandaj, nuk e konsideroj se është fitore
e LDK-s. LDK-a e ka fituar, ndoshta disa komuna, por nuk si ka fituar për shkak strategjisë vet, por për shkak një vote të qytetarit të revoltuar. Ndodhi kjo edhe me Prishtinën? Pa normalisht. Do të thotë mos pajtim me një qeverisje jo të mirë. Dhe si e shifni do të thotë krijon e Lidhjes Demokratike të Kosovës si Isa Mustafën? Është një njerëz i cili mund t'ia kthej Lidhjen Demokratike të Kosovës në partinë, të them ashtu, ku ishte më herët apo në partinë e parë në qytetin e Kosovës. Unë njihem si njëri i drejtë për drejtë i cili e thot ato çka mendon, që s'është karakteristike politikonit, por nuk kam pretendime politike. Isa Mustafa ka ardhur me një fjali, e cila ka qenë kundërshtuese ndaj bashkëpunimit edhe ndaj nënshtrimit të LDK-s, ndaj Partisë Demokratike. Edhe këtu ka qenë ajo përkraja, e jo rezultati një vizioni të ri që ka sjellë. Kjo është e keqja që ndoshta ajo kriza e partisë sa ka filluar, por nuk shihet një zgjidhje. Ekziston një polaritet midis dy liderve, tash një lideri potencial edhe një ish lideri, i cili nuk besoj se mund të kthehet më në krye të partisë, i cili mund të ndikojë, si më thonë, në ndonjë ndarje të partisë. Sikurse mendon se do të ketë prapë ndarje edhe përsëri me ndarje të kësaj. Procesi defakturizimit besoj se vazhdon nëse nuk ekziston një vullnet i kreut të partisë që të bëj një reformim thelbësor, një zgjedhjet, do me thonë shpallet e zgjedhjeve të përgjithshme partijake prej njësive më të vogla deri te... Pa ta thanë se filluan reformat dhe përfunduan reformat brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, vazhduan apo gjitha degë dhe në degë dhe partijave në përgjitha shpallet. Nuk e kuptoj qka është reformu përveç ndryshimeve statutore, cilat jenë ba ma restriktive edhe ma ndëshkuse për antarësinë edhe për organizmat drejtuese të partisë. Unë nuk e shoh atë reformë. Ku e shihni Lidhjen Demokratike të Kosovës pas së zgjedhjeve parlamentare të cilat do të jenë këtë vit? Zgjedhjet parlamentare do të japin këtë modelin e njëjtë të tashën të zgjedhjeve lokale, një dispersion i forcave politike, një do të jetë pandonjë fitues. Nuk shihni do të thotë se LDK-ja do të jetë ajo e cila po dikush do dal një parti e parë, që të ketë një përqindje më të madhe, por jo, neve na vjen një praktikë e re, një koncept i ri, një strategji nga dalje nga kriza, një zgjidhje të gjendjes në cilën jemi, zgjidhje që duhet të kërkohet në të gjitha sferat e jetës. Këtë duke afron, unë e shoh reagimet e opozitës merren me punë kota, me probleme marginale, nuk merren me probleme fundamentale. Problemi fundamental është problemi i qeverisës me këtë vend, është korrupsioni, i cili shkon deri te korruptimi i skajshëm i ndërgjegjës edhe intelektuale, edhe gjithë shkafit. Ju shihni gjendjen e arsimit, secila komunë, universitet, do me thonë ato unë i quj kurse për hapjen e analfabetizmit. Është gjendje tragjike. Po ekonomia, papunësia drastike, këto shifrat që jep enti statistikës, këto janë të paqëndrueshme. Nuk janë pasqyre gjendjes reale, për shkak se njeriu i cili nuk ka shpresë dhe nuk paraqitet zban kërkesë kun si i papunë që të presë për dikujt gjej punë. Flasim pak për Prishtinën, do të thotë sa i përket një ndryshimi të qeverisës. Çka pritet nga Shpendameti? Shpendameti unë mendoj se ka vullnet pozitiv. Po për një qeverisje efektive nuk mjafton vullneti pozitiv, për shkak se ky ka gjetë strukturat e tashtu quajtura të petrifikuame, domethënë të ngurcuame, edhe mafian ekonomike, edhe mafian e ndërtimit, edhe mafian gjitha llojeve, se kryeqyteti është ai që është baza e gjithave, është problem thyer këto monopole. Edhe kam frikë që do të shprohet shpendi mas një kohë, ndoshta une personalisht nuk pres në një ndryshim të madh, mund të revoltohet të t'jap dorëheqje. Nuk shoh se mund të vroj zgjidhje, për shkak se janë struktura aq fuqishme, ka një bazë fuqishme financiare, janë struktura korporative të shoqëtuara që është problem thyer te monopol. Shpendi ka vullnet, po vetëm me vullnet nuk bëhet. Sa është ajo fuqia e tij
për shkak se për realizimin e vizionit vet, të ideve të vetaj du të ketë mbështetjen edhe struktura e tjera, të institucionive tjera du të ketë mbështetjen edhe gjykatave, du të ketë edhe mbështetjen politike, që është jo fort e fuqishme mbështetja politike, du të ketë edhe mbështetjen e policisë dhe gjithave për shkak se do problemet akumuluara do zgjidhen në mënyrë drastike me të ashtu quajtur prerje cezariane. Unë dyshoj në mundësinë e shpendit. Unë e si thuhet e para pëlqej konceptin e tij, vizionin e tij për ndryshime, përpjekjen e tij, vullnetin e mirë, po nuk e shoh mundësinë. Flitet dhe shkruhet në për shumë të sot kemi rrjetet sociale se shumë kryetar komunash komandojnë nga shikët. Nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Një deklarat e kryetarit të komunës e Ferizajit, Sfaqës, tha se nuk mendova se do të jetë kështu. E shprehu pak natësinë në fillim. Ka ndonjë lidhje të tillë, ndonjë një telekomandë, të them, të cilët veprojnë nga jashtë? Qeverisja e këtij vendi, apo të them siç po përmendet nën tokat. Qeverisja e këtij vendi, domethënë kam rrit deri në stodin e qeverisjes përmes formacioneve paramilitare. Ndoshta ky ka qenë edhe një praktikë cilën filloi të aplikojë vetvendosja, edhe për atë nuk e ka pas ndoshta një simpati timë, por shkak se prej një partie politike, prej një lëvizje filloi të përdor masat që i përdorin formacionet paramilitare, ekzistojnë në shoqërinë tonë. Këto formacione që shtrihen gjithkund prej mediave, ju shihni skandalin e arsimit, për mua është tragjike kur del ministri edhe qeshet të kërkojnë nga gjykatat që të merret më seriozisht, të merret strukturën. Përgjithësisht thotë se kjo ka ndodhur në Tunguzi e jo në Kosovë. Kjo është qëllim, si më thon, edhe për qytetarin më zakonshëm se Lemo, për strukturat të cilat bojnë përgjithësi të drejtë për drejta dhe ligjore kushtetuese. Njëjtën gjë kemi, ekziston ato struktura, cilat janë kinse inexistente, të shpolluna si inexistente, për mua ekzistojnë edhe kanë në kontroll këtë vend. Do me thonë, cila do tjetë ajo forcë politike cila prej fillimit do të mere seriosisht me reformimin e kësaj shoqërie, me këthimin në bazamentet qytetare tja këthej të ardhën këti vendi. Po, LDK-ja, ka dënë thëtë edhe do një ashtu të themë e kapër, edhe LDK-ja në këto struktura dhe kam do një ngulfatje të cilën shpesher e kemi pas rast të shofim ndryshimet e deklaratave apo qëndrimeve. Mu më kujtohet në raporti i kryetarit përpashëm të komisionet funksionale të kuvendit për sigurie e tjera. A i ka qenë Florin Krasniqi kur tha se sigurimi atë dhe është pjesë e shikut. Nëse nuk dyshoj që s'është e vërtet për shkak se një kryetar i një komisioni parlamentar, që është një mekanizëm shumë i rëndësishëm edhe i përgjeshëm, nuk guzon të shoj diçka të tillë, por qëse është e vërtet e besoj se është, do më thonë aty është edhe lidha demokratike implikuar në formatizimin paramilitar të kësaj shoqëri, do të kisha thënë gjerësht. Zoti Musliu, deshta t'ju pyese sa i përket deklaratave të fundit të Zotit Demaci dhe Qosis, Recep Qosis, kundër figurës së presidentit të Mbogu. Si komentoni këto deklaratat e akademik Qosis dhe veprimtarit Adem Demaci? Ekziston një fushat ndaj dy personaliteteve të rëndësishme të Lidhjes Demokratike, Ibrahim Rugovës dhe Jusuf Bugjovit. Besoj që është vërejtje edhe në rjetët sociali që arsull me i bajnë. Po ka pasur me shumë da dhe lidhme dhe ndaj Jusuf Bëgjovit. Edhe njerit edhe tjetrit, këto sulme janë të orkestruara nga qarqet të caktuara të cilat kanë frikë se ndoshta ekziston mundësia që Lidhja Demokratike t'i kthehet vizionit për pashëm burimor, që tjetë një forë që cila ka, do t'a ketë një vizion për dalje nga kriza, do me thonë për detronizim të këtyre strukturave sunduese të këtij vendi. Unë mendoj që ky vend nuk qeveriset, ky vend sundohet prej grupeve të caktuara. Ekzistojnë një shtrimi absolute, se me thonë gjitha segmentet, askush prej, as prej qeveritarve, as prej kuvendarve, nuk është gjendjen reale cila ekziston në teren. Unë e di vetëm në komunën e Vitinës, mbrana
tri jave, mund them dy vetvrasje për shkak sociale. Askush nuk e qan kokën. Pse njerëzit? Pse një po pe marr, domethënë ato raste të marr freska për cilat i di për shkak se jam nga ai vend. Se kjo është dukuri, si më thon masovike. Kërkush nuk shqetësohet për arsyet, cilat janë ato motivet që sjellin qytetarin ose shtetasin e Kosovës ata qujmë si do para një gjendje të tillë. Nuk është e mjaftueshme që dikush të ketë monopol mbi pushtetin, që dikush të arritë të deportojë deri në struktura caktuar, është përgjegjësi të dilet para një populli ose para një shtresimi të shoqërisë të premtohet diçka, të mirët përgjegjësia për të ardhmën e tij e ta sjell buzgrimine. Zoti Mosli, edhe për fund deshta t'ju pyes se nëse do të fillon do një reformë brenda VDK-s, ju do të jeni pjesë e saj? Unë e përmenda më herët se nuk kam pretendime që të merrem me politikë për shkak se unë kam qartë, kam pas qartë prej fillimit, ndoshta dekada më herët se çka është politika dhe çka janë idetë intelektuale. Idetë intelektuale kanë qenë ato që më kanë lidhë me rrugën, aksidentalisht ndoshta kam hyrë politikë. Edhe ndoshta e kam shtyrë deri dikun. Nëse ka nevojë për një ndryshim pozitiv që të merret përgjegjësi edhe për kthimin e një moraliteti të politikës, ndoshta mund të angazhohem, por me kohë të caktuar, jo që të baj karrierë. Për politikoni nuk jam interesuar, sinqerisht po them, nuk jam interesuar të merrem me politikë për shkak se politika ka moral tjetër, sfera intelektuale ka moral tjetër, jenë papajtueshme. Mirë po, është ndoshta përgjegjësi intelektuali që në rrethonat të caktuara të merë përgjegjësi edhe politike, ndoshta nga pak të acinojat idealitetin e moralit vetë. Po mbasi të zgjidhet një problem, detyra intelektuali është të tërhiqet, thotë edhe Hannah Arendt në një prej eseve të njohura të saj politike, kur fletë për rezistencën franceze, frontin e rezistencës dhe angazhimin intelektualve, edhe thotë ata e kanë konsideruar një thesar të vetën, mirë po ata thotë ditën në një citat të caktuar të tërhiqen, kur erë punët që të ushtrohet, praktikisht politika ta u tërhoqen, mirë po ata i rojtën atë farë thesari, i cili nëse ka një thesar edhe ditë ruhet ai vlera ti dyvishohet, inteligencia franceze ka pas këtë përparësi që ka ditë, ti japë dyfishin e vlerës ati morali, u angazhua në frontin e rezistencës, i mbarun punë të vetë dhe u tërhoqen. Kjo ndoshta mund tjetë ndo prej motiveve kur e shose dere ku është ka të ndisë kjo shoqëri unëme dhe që ka nevoj për angazhimin e një shtresimi intelektual pa kompromituar, jo të intelektualve cilt u abojnë qantat dhe setrat e karriget e politikanve, vrapojnë të bëjnë poza para kamerave, para aparateve fotografike, me një farë mënyre që janë në shërbim dhe bon shërbesat të caktuara, na e shojmë se dere ku kanë mëri institucionet kulturore, institucionet arsimore, shkencore, me i moralitetin e tërë, në shembol është fakulteti mjekësis e jo vetë omaj, se njëjtë në gjenje kemi gjitha fakultetet. Kishim do shtalë shumë gjëra për të diskutuar dhe për t'ju thënë opinionit, por ja që e dhe fund e emision të në falendroj shumë që pranuat ftesën të jesh mësafirë në emisionin 4 në First Channel. Falendroj. Një falendroj e dhe për ftesën. Mishë të dashur ishëm me Ramadan Mësliun, shkrimtar publicist, ne do të kthehemi pas pak me lajmet. Vazhdon të shëndrojmë të ekranëve televizive.